Kapitulli i pest. Kur pa turmat, Jezu i ungjit në mal, e pasi ul, ju afruan dishepujt e vet. Atëherë, mori fjalën e filloi t'i mësonte kështu. Lum të varfrit në shpirt, se e tyre do t'jetë mbretëria e qiejve. Lum ata që vajtojnë se do të ngushëllohen. Lum zemërbutët se do të trashgojnë tokën. Lum të uriturit e të eturit për drejtësi se do të ngopen. Lum të mëshirshmit, se do të mëshirohen. Lum të pastrit në shpirt, se do të shohin Perëndin. Lum pa që bërësit se do të quhen bijë të Perëndis. Lum të përndjekurit për shkak të drejtësis, se tyre është mbretëria e qiejve. Lum ju kur t'ju shajnë e t'ju përndjekin, dhe me gënjeshtra të thonë të gjitha të këqijat kundër jush, për shkak se keni besuar në mua. Gëzohuni dhe ngazëlleni, se shpërblimi juaj do t'jeti madh në qiej. Kështu përndoqen edhe profetët për para jush. Ju jeni kripa e tokës. Por nëse kripa e humbet shijen, si mund t'a rifitoj atë? Nuk ka më as një vlerë, përveç se të hidhet e të shkelet prej njerëzve. Ju jeni drita e botës. Nuk mund të fshihet qyteti i ngritur mbi një mal. Askush nuk e ndez kandilin për ta vënë nën magje, por e vënë në mbajtësen e vet, që të ndriçojë të gjithë ata që janë në shtëpi. Kështu duhet të shndrisë drita juaj para njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira dhe të përlëvdojnë Atin tuaj që është në qiej. Mos mendoni se kam ardhur për të shfuqizuar ligjin e Mojsiut apo profetët. Unë nuk kam ardhur për t'i shfuqizuar, po për t'i përmbushur. Me të vërtet po ju them, derisa të jetë qielli e toka, asnjë i dhe asnjë pik mbi i nuk do t'i hiqet ligjit të Mojsiut, para se të ndodhë gjithshka. Prandaj kushdo që e shpërfill njërin nga këto urdhërime, qoftë edhe më të voglin, dhe do t'i mësoj edhe të tjerë të bëjnë po ashtu, ai do t'jetë më i voglin në mbretërinë e qiejve. Nërsa ai që do t'i zbatoj dhe do t'u amësoj të tjerve, do t'jetë i madh në mbretërinë e qiejve. Ja, unë po ju them, nëse drejtësia juaj nuk do t'jetë më e madhe se drejtësia e skribëve dhe farisenjve, nuk do t'hyni në mbretërinë e qiejve. Keni dëgjuar se të parve u që thënë mos vrit. Ai që vret do të dalë në gjyq. Por unë po ju them, kushdo që zemrohet kundër vëllait vet do të dalë në gjyq. Por kush i thot vëllait vet i pamend, do të përgjigjet para sinedrit. Dhe nëse i thot i marr, do të përgjigjet në zjarrin e ferrit. Nëse kur sjell dhuratën e blatimit në altar kujtohesh se vëllai yt ka diçka kundër teje, atëherë lëre dhuratën aty para altarit. Shkoje pajtohu më parë me vëllain tënd. Pastaj ktheu e kushtoje dhuratën tënde. Shpejto të merresh vesh me kundërshtarin tënd ndërsa je ende rrugës me të, që ai të mos të dorëzojë ti gjykatësi. Gjykatësi të roja dhe të përfundosh në burg. Me të vërtet po të them, se nuk do të dalësh që andej pa paguar deri edhe qindarkën e fundit. Keni dëgjuar se është thënë, mos bëj tradhti bashkëshortore. Por unë po ju them, kushdo që e shikon një grua me dëshirim, ka bërë tashmë tradhti bashkëshortore me të në zemrën e tij. Nëse syri yt i djathtë të çon në mëkat, nxirre dhe hidhe larg teje, se është më mirë për ty të humbasësh njërin nga gjymtyrët, sesa të hidhet i tërë trupi në ferr. Dhe nëse dora jote e djathtë të çon në mëkat, preje e hidhe larg teje, sepse është më mirë për ty të humbasësh vetëm njërin nga gjymtyrët, sesa të shkojë i tërë trupi në ferr. Është thënë edhe, kushdo që e ndan gruan duhet i jap asaj letrën e ndarjes. Por unë po ju them, kushdo që e ndan gruan e vet, përveç rastit të kurvris, e shtyn atë në tradhti bashkëshortore, dhe kushdo që martohet me një grua të ndar, bën tradhti bashkëshortore. Keni dëgjuar edhe se u që thënë të parve, mos bëj betim të rrem, por bëj atë për të cilën je betuar para Zotit. Nërsa unë po ju them, mos u betoni kur, as për qiellin se është froni i Perëndis, as për tokën se është shtroja e këmbëve të tij, as për Jeruzalemin se është qyteti i mbretit të madh. Mos u beto as për kokën tënde, se as edhe një fije floku nuk mund ta bësh të bardha të zezë.
kur të flisni, thoni po kur është po, dhe jo kur është jo. Çfarë thuhet më shumë, vjen nga Iligu. Keni dëgjuar se është thënë, sy për sy e dhëmb për dhëmb. Por unë po ju them, mos hyjni në luftë me të ligun. Përkundrazi, nëse dikush të jep një shuplak në faqen e djathtë, kthej edhe tjetrën. Nëse dikush do që të të hedhë në gjyq për të të marrë tunikën, jepi edhe mantelin. Nëse të kërkon të ecësh 1 milje, bëj me të 2 milje. Jepi atij që të kërkon, dhe mos ja kthesh shpinën atij që të kërkon hua. Keni dëgjuar se është thënë, duaje tjetrin, por urreje armikun tënd. Por unë po ju them, duajeni armiqt tuaj dhe lutuni për ata që ju përndjekin, që të bëheni bijtë e Atit tuaj që është në qiej, sepse ai bën të lind dielli i tij mbi të këqijtë e mbi të mirët dhe të bjerë shiu mbi të drejtët e mbi të padrejtët. Sepse nëse doni vetëm ata që ju duan, ç'përblim do të keni? A nuk bëjnë kështu edhe ta grambledhësit? Dhe nëse përshëndetni vetëm vëllezërit tuaj, ç'gjë të veçantë bëni? A nuk bëjnë kështu edhe paganët? Jini pra të përsosur, sikurse është i përsosur edhe Ati juaj qiellor.